38 procedime penale e regjistruar në prokurorinë rrethëve për krimet zgjedhore të 25 prillit. Sipas prokurorisë, përgjithshme hetimet janë përqendruar për vepra të ndryshme penale, siç i blerja e votës, pengimi i zgjedhjes, pengimi i subjekteve zgjedhore, shkelja e fshehtësisë së votimit apo edhe votim më shumë se një herë. Ndërsa Belin Kulliçi akuzoi me emër persona që sipas tij kanë kryer krime zgjedhore në 108 në Tiranë. Menjëherë pas ngritjes një ditë më parë, Komisioni Hetimor ka nisur procedurat për shkarkimin e metës duke mbledhur edhe provat për shkeljet e kreut të shtetit, të cilat u renditën nga kreu i Komisionit Alket Hyseni. Ndërsa Myslim Urizi kërkoi që organet ligjzbatuese t'i vendosin në dispozicion informacionet në lidhje me takimet dhe lëvizjet e presidentit. Nga ana e metës, çdo gjë është një shashk për të rrequr vëmendjen nga krimet zgjedhore. Ish polici Koço Buzo, 58 vjeçari që vrau dy ditë më parë bashortën e tij përpara gjykatës së Elbasanit, do të qëndrojë në burg. Gjatë seancës gjyqësore ai ka shfaqur probleme psikike, duke thënë se nuk mbën asgjë dhe se shokët policë i thanë që gruan e vra vetë. Pas 14 muaj, ky është 24 orësh i parë që në urgjencën e infektivit nuk është paraqitur asnjë somur me COVID-19. Ky njoftim u bë nga mjeku infeksionist Tritan Kalu në faqen e tij në Facebook. Kalu shpreh se vendi është në rrugën e durë për të mundur pandeminë, megjithatë ka ende shumë punë.